Ndje Sergiu, se nuk e besoj se është gjuhë e përshtatshme, pjesa provincialit edhe pjesa e kësaj, po gjithsesi ti e shpreh, po problemi është që mos i referohemi opozitës dhe ta lidhim opozitën vetëm me individë, Bruna, se tani këtu është gabimi që ne bëjmë. Unë jam dakord unë vetë hytë ato gazetarë që jam kritik kështë i kësaj qeverie dhe jam kritik kundër Zotit Rama, por unë nuk e mohoj dot faktin që Zotit Rama është njeriu më i votuar në Shqipëri dhe është prej tre mandatësh kryeministër i vendit. Tash në fal, pse duhet ta mohojmë ne që sot Zoti Berisha është de facto lider i opozitës? Fund ditës janë 600.000 qytetarë që kanë vendosur ta mbështesin këtë forcë politike dhe unë besoj që Partia Demokratike te kalon Zotin Berisha dhe është përtej Berishës. Pra nëse bëjmë është gabim në gjykimin tim krejt fatal që lidhë gjithçka me Zotin Berisha. Aty ka deputet tjerë, ka njerëz me kontribute, duke nisur që nga baza e deri në nivelet më të larta të kësaj forcë politike që realisht për gjatë këtyre 10 viteve për tekat e kupolës kanë hequr shumë kusure. Duhet kemi parasysh që nëse Zoti Berisha, si thoni ju, është larguar me 1 milion vota në 2013-ën, spakun dijenin time për gjatë këtyre 30 viteve nuk ka falur në betejë politike në tavolinë, sikur se ndodhi me zgjedhjet e lokale të 2019-s. Nuk ka bërë largim masiv të deputetëve nga parlamenti që pastaj zëvendësohen me njerëz që ishin të 30 në lista dhe krijuan parlamentin më të turpshëm të Evropës. Pra kam përshtypjen që duhet jemi pak më konkret në atë që themi dhe jo. Jo që të rikthehemi te 2013-ta, te 1990-ta.